Zëdhën si i policisë rajonale në Prizren Veselgashi njofton se më datën 30 gusht 2024 rreth orës 2, stacioni policor në Suare ka pranuar një informat për gjuajtje me armë zjarri në një lokal nate në fshatin Topliqa në komuna Suharik. Me të pranuar informatën me urgjencë kanë dalur në vendin e ngjarjes të gjitha njësitjet relevante. Nga hetimet e para mësohet se në vendin e ngjarjes në parkingun e një lokali hoteleri janë gjetur 10 gëzhoja që dyshohet të jenë shkripur nga arma automatik AK-47. Si pasojë gjuajtjes me armë zjarri, një person dyshohet se është goditur në këmb, i cili është dërguar me urgjencë në qendrën emergjente në Prizren. Edhe 6 persona të tjerë dyshohet të jenë lënduar nga gjësendat të forta dhe gjamat e fyer të dritareve të lokalit ku ishin duke qëndruar. Sipas raportit të mjekut, personat e sjellur kanë lëndime të lehta trupore. Me urdhër të prokurorit të shtetit është bërë bastisja shtëpisë dhe lokaleve përcjellëse të njërit nga të dyshimtit, ku i njëjti nuk është hasur në shtëpi dhe i njëjti është në kërkim policor. Gjatë bastisjes nuk është gjetur diçka e dyshimt. Rasti në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e shtetit dhe sektorin e hetimeve rajonale në Prizren vazhdon të hetohet deri në arrestimin e dy të dyshuarve dhe zbardhjen e rrethanave se si ka ardhur deri tek ky rast i rënd. Me vendim të prokurorit, rasti cilësohet vrasje në tentativë, njofton Veselgashi.